Drejtshkrimi gjuhës shqipe. Kreu 80. Përdorimi i shkronjave të mëdha. Shkronja e madhe përdoret për të dalluar emrat e përveçëm dhe emërtimet e barazvlefshme me ta nga emrat e përgjithshëm. Emërtimet zyrtare, të sotme ose historike, të institucioneve të shtetit e të partisë të vendin tonë, si dhe emrat e organizatave shoqërore të njësive ushtarake kryesore, shkruhen me shkronjë të madhe, me përjashtim të nyjave dhe të fjalëve shërbyese, po kështu veprohet edhe për raste të ngjashme në kumtimet e në dokumentet zyrtare. Si për shembull, Komiteti Qendror i Partisë së Punës së Shqipërisë, Byroja Politike e Komitetit Qendror të Partisë së Punës të Shqipërisë, Sekretariati i Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë, Kuvendi Popullor, Presidiumi i Kuvendit Popullor, Këshilli i Ministrave i Republikës Popullore të Shqipërisë, Fronti Demokratik i Shqipërisë, Këshilli i Përgjithshëm i Frontit Demokratik, Bashkimet Profesionale të Shqipërisë, Këshilli i Përgjithshëm i Bashkimeve Profesionale të Shqipërisë, Bashkimi i Rinisë së Punës të Shqipërisë, Komiteti Qendror i Bashkimit të Rinisë së Punës të Shqipërisë, Bashkimi i Grave të Shqipërisë, Këshilli i Përgjithshëm i Bashkimit të Grave të Shqipërisë, Partia Komuniste e Shqipërisë, Rinia Komuniste Shqiptare, Ushtria Popullore, Ushtria Nacional Çlirimtare, Shtabi i Përgjithshëm i Ushtrisë Nacional Çlirimtare, Këshilli Antifashist Nacional Çlirimtar, Kryqi i Kuq Shqiptar, Bashkimi i Përgjithshëm i Kooperativave të Konsumit, Komiteti Kombëtar i Veteranëve të Luftës të Popullit Shqiptar, Ministria e Arsimit dhe Kulturës, Ministria e Punëve të Jashtme, Ministria e Tregtisë, Akademia e Shkencave e Republikës Popullore të Shqipërisë, Universiteti Shtetëror i Tiranës, Biblioteka Kombëtare, Banka e Shtetit Shqiptar, Komiteti i Kulturës dhe i Arteve, Instituti i Gjuhësisë dhe i Letërsisë, Instituti i Monumenteve të Kulturës, Instituti i Lartë Shtetëror i Bujqësisë, Instituti i Shkencave, Fakulteti i Historisë dhe i Filologjisë, Fakulteti Ekonomik, Drejtoria e Përgjithshme e Ekonomisë Komunale, Teatri Popullor, Teatri Operës dhe i Baletit, Shtëpia Botuese e Librit Shkollor, Komiteti i Partisë i Rrethit të Beratit, Këshilli Popullor i Rrethit të Shkodrës, Korparmata e Parë, Divizioni i Dytë, Brigada e Parë Sulmuese e tjerë. Në rastet kur një pjesë e emërtimit zyrtar të një institucioni, organizate e tjerë përdoret për të përfaqësuar gjithë emërtimin, kjo pjesë shkruhet me shkronjë të madhe. Për shembull, Ministri i Mbrojtjes, Ministri i Punëve të Jashtme, Drejtori i Ekonomisë Komunale e tjerë. Shënim. Emërtimet e kategorive të mësipërme, kur përdoren si emrat të përgjithshëm, do të shkruhen me shkronjë të vogël. Për shembull, u bën zgjedhje të këshillave popullore në rrethe. Do të shkojnë në komitetin ekzekutiv. Ky universitet nuk ka fakultet mjekësie e tjerë.